Oltion Vlashi dhe Klaudio Përkola të vënë nën akusi bashkëpuntor në vrasjen e Bujar Likës dhe Paulin Gjergjit mbrëmin e 30 maj 2020 në një lokal në Kurbin rezikojnë dënimin me nga 30 vite burg se cili. Kjo mas dënimi është kërkuar nga Prokuroria e Lejës e cila dha konkluzionet për dy të rindë që po gjukohen në munges për krimin e dy fishtë. Oltion Vlashi dhe Claudio Përkolla akuzohen për vrasin e kryer në bashkëpunim dhe armbajtje paleje dhe tashmë do të jetë trupa gjykuese e cila do vendos për fatin e të rinjve të shpalur në kërkim dërkombëtar. Më herët për vrasjen e Bujar Likës dhe Paulin Gjergjit është dënuar me burgim të përjetëshëm Eduard Lamaj në rolin e ekzekutorit dhe me 33 vite burk Ilir Likaj Gjepaj në rolin e ndimësit në këtë krim. Ky i fundit u arestua disa muaj pas në gjarjes në Yzberisht në Tiran, ndërsa Eduard Lamaj, u prangos të kësa merte mjekim në ambjentet e një klinike private në zonën e qytet studentit, pas i kishtë mbetur i plagosur në këmpë nga shkëmbimi zjarit me njërin prej viktimave shtetasin Bujar Lika. Ky episod ndihmoi policinë në zbardhjen e shpejtë të ngjarjes dhe identifikimin e autorëve, ndërsa motivet e ngjarjes vijojnë të mbeten të paqarta. Bujar Lika dhe Paulin Gjergju ekzekutuan me breshëri plumbash teksa popinin kafenë, ndërsa katër autorët vepruan me një automjet tip Golf 5A, të cilin edhe u larguan.